Përshëndetje nxënës, tema e mësimit për sot në gjuhë është foljet flet PD. Rezultatet e të nxënit. Nxënësi lidh foljet HPD fle me përemrat vetor. Zgjidhën foljet HPD fle në kohën e tashme, plotëson me dy folje fjalit sipas modelit. Fjalë kyçe. Folje, formë, zgjedhim HPD fle. Deri tani kemi mësuar zgjidhimin e foljeve të tipit punoj, lexoj, mësoj. Foljet e zgjidhimit të dytë që mbarojnë me bashkëtingëllore të tipit hap, vendos, mbjell dhe sot të mësojmë foljet e zgjidhimit të tretë, folje që mbarojnë me zanore të tipit fle, pi, di, ri, ha e të tjerë. Mësuesja ka bërë pyetjet dhe zgjidhimin e foljes ha. Pra pyetjet dhe përgjigjen. Pyetjet për veten e parë numri njëjës. Çfarë bën ti? Unë ha. Çfarë bëj unë? Ti ha. Çfarë bën ai ajo? Ai ajo ha. Si që shikoni në vetën e partë, të dytë, të tretë të numrit njëjës, folja nuk ndryshon formën. Pyetjet për numrin shumës. Çfarë bëni ju? Ne hamë. Çfarë bëjmë ne? Ju hani. Çfarë bëjnë ata ato? Ata ato hanë. Në numrin shumës, folja ka ndryshuar form, si që zgjidhuar folja ha, zgjidhohet dhe folja pi, dhe folja ri, folja nz, dhe të gjitha foljet që mbarojnë me zanore në kohën e tashme. Në libër kemi figura të shoqëruara me fjali poshtë. Fjalia e parë. Unë fle herët. Folja është fle. Veta e parë. Numri njëjës në kohën e tashme. Lea po pi lëng frutash. Folja është pi. Veta e tretë, numri njëjës koha e tashme. Emrin Lea e zëvëndësojmë dhe me përemër vetor. Ajo po pi lëng frutash. Ata dinë shumë poezi. Folja është dinë. Është folja di në kohën e tashme, në veten e tretë, numri shumës bën dinë. Kërkesa e ushtrimit numër 1 është lidhë me sheqetë. Ju do të lidhni për emrat vetor me pjesët e tjera të fjalive. Pra, do bëni përshtatjen e për emrave me foljet. Pasi ti lidhni me shigjet në libër, do ta shkruani pastër dhe bukur në fletore. Në ushtrimi nr. 2, do plotësoni tabelën si pas modelit. Keni zgjedhimin e foljes fle, si pas këti modeli, do zgjedhoni ju foljen di. Në ushtrimin 3, do plotësoni me dy folje si pas modelit, un piçaj dhe fle herët. Pasi të plotësoni dhe këto fjali, do të shkruani pastër dhe bukur në fletore. Ju uroj punë të mbarë.